Lëvizja Mjaft denoncon deputetët e Kuvendit të Shqipërisë se ndryshojnë proces verbalet e mbledhjeve të komisioneve për të përfituar pagesën prej 2500 lekësh. Në raportin Unë votoj për veprimtarinë e parlamentit gjatë periudhës 15/7-24/2012, Lëvizja Mjaft ka theksuar se gjysma e proces verbaleve të komisioneve të përhershme ndryshohen në mënyrë që të shtohen deputetët që realisht nuk kanë qenë prezente në mbledhje. Sipas kësaj lëvizje nga ballafaqimi i proces verbaleve rezulton se nga 85 të tilla, 43 prej tyre janë ndryshuar, duke i shkaktuar Kuvendit të Shqipërisë një dëm financiar prej 567.500 lekësh. Një tjetër shkelje konstatuar nga Lëvizja Mjaft është mos respektimi i kuorumit, dhe rekordin e banë Komisioni Veprimtarive Prodhuese, i cili ka miratuar 10 projekt ligje në munges të kuorumit. Kritika raporti Unë votoj ka rezervuar edhe për kryetaren e Kuvendit Josefina Topalli, e cila u ka ndërprer fjalën deputetëve dhe nuk ka zbatuar të drejtën e replikës për opozitën. Edhe gjatë këtij sesioni nuk kanë munguar deputetët që kanë votuar për kolegët e tyre. Blendi Klosi ka votuar për Artan Gaçin, deputeti Aurel Bylykbashi ka votuar për kolegun e tij Mehmet Xhega dhe deputeti Dashnor Sula ka votuar për veten dhe kolegu në munges Hybi Hida. Gjithashtu Mjafti ka konstatuar edhe 3 deputetët që kanë thyer vendimet e grupit duke votuar ndryshe dhe janë Piro Lutaj, Ilir Gjoni e Ete Mëruka. Ndërkaq për surprizë Lëvizja Mjaft ka konstatuar se deputeti më pak aktiv dhe që ka marrë pjesë më pak në seancat plenare ka qenë kryeministri Sali Berisha, ndërkohë që ndër deputetët më aktiv janë renditur Josefina Topalli e Gramoz Ruçi.